nëse je introvert, mund të flasësh më shumë me veten. Edhe mund të ndodhë, sepse nuk dëshiron të flasësh me dikë tjetër. Nuk dëshiron të flasësh me dikë tjetër. Nëse je ekstrovert, pra nëse ti je shfaq edhe ke shoqëri, flet me njerëz, mund të harrosh të flasësh ndonjëherë me veten? Mund të mos e ndjesh nevojshme më shumë se sa mund të harrosh. Pse mos ta ndjesh nevojshme të flasësh me veten? Janë disa individë të cilët nuk i besojnë mendimeve të tyre. Nuk kanë besim tek mendimet që mund t'i japin vetes, këshillat që mund t'i japin vetes. Pra është një lloj mungese e vetbesimit. Ne komunikimi me veten e rrit vetbesimin. Ne e dim dhe këtë, sepse në momentin që unë i them vetes para pasqyrës gjithë intervistën që do t'jap për një intervistë pune, absolutisht çdo gjë që unë di, çdo gjë që kam lexuar, më duket sikur kjo është një praktikë të mësuar, se edhe në media kemi këtë që dil për para pasqyrës shihe veten kur flet, që të shohësh se si artikulon, por më shumë janë praktika se sa komunikimi me veten, apo kush i shikoj. Po në fakt komunikimi me veten është, sepse ne po flasim me zot lart pa prezencën e një bashkëbiseduesi. Kështu që ky është në të vërtetë komunikimi me veten. Në momentet kur ne dalim dhe themi me zot lart diçka para pasqyrës për të kuptuar se çfarë do të them në intervistën pasardhëse, absolutisht që është një lloj komunikimi me veten. Janë të ndryshëm pra. Ka një komunikim që është pozitiv me veten, por ka edhe një komunikim që është negativ me veten që pak e theksuam, pra, i them vetes pse bëre këtë.